Qemi tu këqyre dhe qaq, nuk na duhet ma shumë. Shpërtheni. Shpërtheme dhe duhet me doali jashtë mu që të sune. Qysh ka qenë dita e parë kur ke vendos lule me shku te Okarina? A e pa te leth? A pa te me këta të shpis mu marrë vesha? Jo, absolut. E kum pas dy qysh gjithmonë qef këndimin. Adin po që nuk ka dhon rasti kështu me thon. Epse kur kam qenë më e vogël adin ndoshta. A kënaj shem shef në shpi? Jo, kënaj ashiqare. Ja, ashiqare kënaj. Edhe kur kam marr në fakt e kam njoft Klorindën se me ta prej shkollës, qështë e prej shkollës të mesme një jemi, kështu që e kum pasë një farë mështetje, se adhe ajo më ka shty faktikisht, ajo më ka thonën, hajde bre, pse s'po vjen bre, ton ati ki veç, hajde bre, hajde, adhe se knaqem, knaqem, hajde bre, thashtë se po vi, po provoj, adhe. Po. Edhe ta kemi po arma, sajnë që ka qemi një ponë, nuk unë shumë. Do në përqasoj, dite i kemi të ndore likonës. Në ndorë kom filluane, pej, në ndorit më ka ka para dushë edhe mos më po më lëshën. Dhe që i për një me knaqë. Për ndryshe altat, do më thonë, na sopranët, pilivesat. Likoqë ato altë. Altat i kemi bajgi kështu të lasdrume, më i me thonë. Apo, a. I kemi të pa disiplinurë. Po ajo po prekët, qështë prekët nga mja? Elikona vetëm ka thonë, zakonisht atë qështu gjithë konjon altat. Thonë, ti durojmë. Las drume jona. Po pa neve nuk mundeni, jutem, kemi zërin e plot. Po. Ju plotsojmë pilivesave, ma si po donë ti. E, okej. Këto jënë qaq aktoret mira, sa ja kalojnë edhe aktoreve. Thonë, ja kalojnë edhe... Qështë më këshyrën? Për neve kini vjallën aktu. Këto ja kalojnë edhe, për aktrim ja kalojnë edhe futbolistave që buon fejka. A, gjërzonë për me fitu, nga i falë. Këto janë që qashtu. A për njën, shu që. Për juve, a te ka dhe një gjarje dje që e patëm, a patëm prova dje, par dje, dje. Par dje, par dje. Një gjarje, a guzaj ljule me lejen tonde? Reus, që kjo më në vëkotja. E pat kjo dit lindjen, edhe tash po dje, edhe tash ti na pëthojmë, hajde pja urojmë dit lindjen, pja këndojmë shumurime për ty, u mledhëm redh pjanës, hajde tash ti dil jasht, edhe kjo dul jasht, edhe kishe si prej fillimit, jonë video, si prej fillimit, o, falim dhe, na kishe si befasi, po s'na pëlqe, hajde dhe një herë, edhe hini dhe njerë, o, kështu të bërë, o, kështu të bërë. A, lujshë, a? Veç altët din me bojtë që ato. Vesh, lujshë. Më befasu unë, nuk e prita. A, të se ke prita? Jo, nuk e prita. Tri herë të ke prita. Ja, ja, tri herë nuk e prita, ku qyta. Tri herë, të ka marë mendja. Artiste, po. Këngëtare, po. Po. Valtare, po. Po, a? Që në kam vitë? Regji, edhe regjin e kemi këtë. Po. Skenografiste, po. Edhe këto lullat që pi bojnë e ka në herë? Po. Të gjitha i kemi. Ma gjithë në lëpsh. Definitivisht nuk kori pa këto zbanë. Jo. Do më thonë, ju pi bëjtë krej. Njëherë këshem vendos të triat me mungu. O, zot. Jo, njëna me mungu. Ama në triat du të me tregu kush është edhe Klorinda, do më thonë, kacinari që... E, që e Klorinda kacinari. E kena dhe Adelina, po ajo është momentalisht në përshem Adelina. E kur mungojnë, këso që andodhë? Jo, jemi shumë qeta, a disa mi shkon prova. A une të me ndu që i kësht